Fillimi i vitit 2026 ka sjellë një ecuri pozitive për portin detar të Vlorës, i cili gjatë muajit janar po regjistron një rritje të ndjeshme të përpunimit të anijeve të ngarkuara me çimento. Ky zhvillim lidhet drejt për drejt me kërkesën në rritje për materiale ndërtimi, si pasojë e projekteve të reja që pritet të nisin apo po vijojnë në Vlorë dhe zonat përreth. Sipas burimeve nga sektori portual, gjatë javëve të para të janarit janë ankoruar disa anije me ngarkesa çimentoje, duke kthyer portin në një nyje të rëndësishme furnizimi për industrinë e ndërtimit. Përpunimi ka qenë në rregull dhe pa vonesa, çka tregon një organizim më të mirë të shërbimeve portuale dhe një bashkëpunim efikas mes autoriteteve, operatorëve privat dhe kompanive importuese. Prej vitesh porti i Vlorës është fokusuar pothuajse ekskluzivisht në përpunimin e çimentos, duke u larguar nga diversiteti i dikurshëm i mallrave. Edhe pse kjo ka kufizuar gamën e aktiviteteve tregtare, çimentoja ka mbetur një mall strategjik i lidhur ngushtë me zhvillimin urban dhe infrastrukturor të qytetit dhe jo vetëm. Në këtë kontekst, rritja e volumit në fillimin e vitit 2026 shihet si një sinjal pozitiv për ekonominë. Janari duket se ka nisur pozitivisht për përpunimin e çimentos në portin detar të Vlorës. Prej vitesh, ky zë është i vetmi në përpunimet e portit, ndërsa fillimi i janarit ka sjell 3 deri në 4 anije të çimentos. Njëra prej tyre sapo e ka përfunduar shkarkimin e ngarkesës, ndërsa tjetra është në radhë në pritje për të futur. Kërkesat për ndërtim duket se kanë rritur edhe sasinë e çimentos që po hyn në Vlorë. Kërkesa e shtuar për çimento vjen në një periudhë kur Vlora po përjeton një intensifikim të projekteve ndërtimore, përfshin ndërtimin e banesave, strukturave turistike apo dhe investimeve infrastrukturore. Zhvillimi i zonave bregdetare, rikualifikimi urban dhe investimet private kanë krijuar nevojën e vazhdueshme për materiale bazë ndërtimi, ku çimentoja zë një rol kyç. Operatorët portual theksojnë se kapacitetet aktuale po përballojnë fluksin e anijeve, megjithse sfidat mbeten të pranishme. Infrastruktura e kufizuar, hapësirat e magazinimit apo teknologjia janë disa nga problemet që kërkojnë zgjidhje afatgjata në vijim. Megjithatë, përpunimi i suksesshëm i anijeve gjatë janarit konsiderohet një tregues i qartë se porti mund të funksionojë në mënyrë efikase edhe në këto kushte. Edhe kërkesa për ndërtim vijon me këtë ritëm, ndërsa porti i Vlorës mund të ketë një investim të qëndrueshëm, të paktën në aspektin e përpunimit të çimentos. Megjithatë, i rëndësishëm mbetet diversifikimi i mallrave dhe investimet serioze në modernizimin e portit, në mënyrë që ai të mos mbetet i varur vetëm nga një produkt i vetëm, gjë e cila pritet të zgjidhet me portin e ri që do të ndërtohet në Triport. Janari i këtij viti shënon një fillim inkurajues për portin detar. Përpunimi pozitiv i anijeve me çimento dhe kërkesat në rritje për ndërtim dëshmojnë për një dinamizëm të ri ekonomik, por sfidat mbeten ende përpara. E ardhmja e portit do të varet nga aftësia për të përshtatur me nevojat e tregut dhe për të zgjeruar rolin e tij në zhvillimin e qëndrueshëm të qytetit dhe jo vetëm.